Rikthehemi tani për të folur për një temë tjetër mjaft interesante, sepse gjithnjë më shumë në rrjetet sociale po shohim qytetarë që me anë të një pajisjeje të vogël po masin nitratet në fruta dhe perime për të kuptuar se çfarë po konsumojnë dhe sa të sigurta janë ushqimet që konsumojmë. Një praktikë kjo që në fakt më shpesh po bëhet tek shalqiri, i cili sipas kësaj pajisjeje e kalon normën e nitratit apo përmbajtjes që duhet ketë deri 7 herë më shumë mbi nivelin e lejuar. Çfarë do thotë kjo? Është i sigurt në fakt kjo lloj pajisje dhe ky lloj testimi se i rrezikshëm është nitrati për organizmin ton? E flasim këtë mëngjes me Granit Sokolajn, i cili është gazetar dhe përfaqësues nga Qendra Alert, po ashtu dhe me Hyrida Bashën, e cila është dietologe klinike dhe biologe molekulare. Mirëmëngjesi Granit, mirë se ke ardhur. Mirëmëngjes. Faleminderit për ftesën. Ndërkohë Hyrida na bashkohet përmes Skype-it. Mirëmëngjes edhe Hyridës. Është kënaqësi. Të dëgjojmë shumë mirë. Granit, fillimisht duam të nisim me këtë pajisjen. Me thënë drejtën, unë jam shumë skeptik. E kam parë në rrjetet sociale, ata masin një shalqi, apo një pjepër, apo një, ku diun tani, banane, dhe dalin rezultatet frikshme, që duket sikur shkaktojnë panik tek ata që i shikojnë, nga ana tjetër shkaktojnë dëm ekonomik tek fermeri shqiptar që mezi e ka rritur e ka sjell atë pjeprin apo shalqinin deri në treg dhe njerëzit që tmerrohen nga kjo, gjithet edhe ky një panik i shtuar. Janë të besueshme këto aparatura? Në gjykimin tim nuk janë as pak besueshme. Kjo histori ka nisur ka diku 5 apo 6 vjet në fakt dhe gjithmonë në këtë periudhë ndodhe një njëta gjë, pra me matje të ndryshme që bojnë individ të ndryshëm dhe i shpërndajnë në rrjetet sociale. Unë mendoj që kjo është e para bëhet për të reklamuar atë produkt dhe e dyta uroj që jo, po dyshoj që është për dëmtuar prodhimin vendas. Spari është një lodër, unë e konsideroj lodër kineze e themer pasere, sepse është një produkt që çdo kush mund ta blejë në AliExpress. Fillon nga $40 shkon deri te $150, që lodër të ndryshme. Më shtrenjta disa mendje. Po 170, por okay. Jo, maksimumi 200, se aty ka pafund larmishmëri dhe nuk, por askush, asnjë institucion evropian, amerikan apo ku diun nuk e ka certifikuar si produkt që ka rezultat të sakt në matje që bën. Dhe ka ndodhur që të njëtin, pra të njëtë produkt, një gjysmë shalqini, janë vendosur dy green testet të tila dhe rezultatet kanë qenë totalisht të ndryshme. Në të njëtën kohë. Në qartë. Dhe ka qarkulluar e foto apo video, kështu që si produkt është absolutisht i pabesueshëm në gjykimin tim, por edhe besoj edhe shumë ekspertve, sepse nëse she kur më erdhi ftesa për në Wake Up, sigurisht ripash edhe një herë, kisha pa shumë herë në AliExpress dhe një pjesë e madhe e tyre nuk janë as të certifikuara CE minimumi, por gjithsesi megjithëse CE mund të jetë edhe fake. Po, po është ajo China Export që të ngatron, por një pjesë e madhe e tyre nuk janë certifikuara CE. Dhe e dyta, nëse janë certifikuar, kush i ka certifikuar dhe për çfarë? Çfarë institucioni të garanton që rezultati i tij është i vlefshëm? Kush i përdor këto pajisje? Njeriu që përdor një pajisje për nxjerrje rezultate produktesh, analizash, duhet të jetë vetë i trajnuar. E dyta, pajisjet duhet kalibrohen. Her pas here, për shembull, në 10 matje duhet ta kalibrosh, cili është institucioni që i kalibron. Nëse ne blejmë një pajisje të tillë, e mbajmë në shtëpi dhe për nevojat tona, për iden tonë, po masim atë çfarë po konsumojmë, pra nitratin në këtë rast, është vetëm për përdorim vetjak dhe sigurisht prapë pa besueshëm. Po jo për të përhapur panik, sepse është edhe paniku te konsumatorët masivisht, dhe pa asnjë provë realisht shkencore. Granit, nëse po ti vetë ishe sinjalizuar ndjes, meqense the te paniku, pra ka patur ndonjë qytetar që ku diun mund të jetë? Jo. Mund të ardhet të thonë shiko, kjo pajisje. Jo, para 3 vjetësh, jo tek unë, para 3 vjetësh di një rast që kishte një njerëz të fiksuar pas ushqimit dhe kishte bler këtë pajisje dhe maste produktet, po themi shalqinin apo edhe një tjetër. Dhe rezultatet sigurisht i dilin gjithmonë lart. Katastrofike. Katastrofike. Dhe të njëjtat produkte këy çonte në një laborator të akredituar në Tiranë. Dhe rezultatet dilin brenda normave, brenda limiteve. Vazhdonte pastaj jo po më bëni analizat gabim, nuk po më bëni mirë etj etj. Ndërkohë laboratori, dhe laboratori, lotën e tij. Laboratori akredituar, certifikimet e tij sot të duhura etj etj. Pra, ndryshe nuk do kishte nevojë për investime në laborator të shtetit. Pse duhet të bësh miliona investime kur blesh lodra të tilla? Ta pyesim edhe doktor Eshën, Hyrida, çfarë është përmbajtja e nitratit normal në këto fruta dhe kur ti shikon këto matje që thotë ai shalqini 400 mg të nitratit, çfarë si njohse e lëmit, çfarë mendon?
Në fakt, paniku është aq i hapur sa njerëzit edhe kur u përpilon një regjim ushqimor thot, ok, mi dhe, po ç'a siguri e kam unë tek ato që do blej. Pra duket sikur në treg nuk ekziston asgjë e sigurt. Në fakt, sa i takon nitrateve dhe nitriteve, në një farë forme janë edhe përbërës kimik të cilët janë edhe të le të themi të lejuar nga Bashkimi Evropian, por në kufi të caktuar, në kategori të caktuara ushqimore është vlera e caktuar për tu përdorur. Janë përbërës kimik me komponenta azotit. Normalisht në sasi të tepërta, në frekuenca të shpeshta, në përdorim të herpashershëm, nëse limiti i tyre është i lartë, patjetër këto nitrate do të kthehen në nitrite dhe ka probleme pafund. Nëse i referohemi që nga embrioni, pra që nga fetusi, nëse një nën shtazan është gjatë gjithkohës në konsum të tepërt të nitrateve, në gjakun e bebit këto nitrate do të kthehen në nitrite dhe pastaj do të jetë ajo dukuria që quhet methemoglobinemia. Që do të thot, ruaza e kuqeqaku do të humbas funksionin e saj për të transportuar oksigjenin dhe është ai sindromi i bebit blu që e quhem ose bebi i kaltër, pra nuk është i oksigjenuar, le ta themi kështu. Se do të kemi probleme të tjera që lidhen me sistemin imunitar. Patjetër, të çdo lloj kimikati, çdo lloj substance kimike, e cila është jashtë çdo lloj limiti të përdorimit të saj, jashtë rekomandimeve, sepse dhe rekomandimet për sasi dhe përdorim janë ndryshe në vende të ndryshme. PDA-ja e nxjerr ndryshe, Bashkimi Evropian e ka ndryshe, produkte të ndryshme e kanë ndryshe, pra spinaqi ka një tjetër sasi limit e kështu me radhë. Megjithatë, në momentin që këto teprohen me përdorimin, ky sistemi imunitar e humbet aftësinë për të qenë më shumë fleksibël ndaj virozave, smundjeve të tjera me radhë. Për postë të tjerave, i përdorim shpesh jo vetëm në ushqimet e frullaperime që përmendëm, por edhe në ushqimet e procesuara të tipit mish, salame, të tjera me radhë, nxisin ato që quhet tumori i rektumit ose i gjithë dorës së trashë, kryesisht i zonës fundore të dorës së trashë që quhet rektum. Pra, ne nëse i referohemi problematikave shëndetësore që sjellin nitratet, i bie që të mos ham asnjë gjë. Por duhet të rrisim pak të besueshmërinë që jo çdo gjë që është në treg ka këtë lloj sasie. Pastaj nëse do t'i referoheshi mënyrës se si funksionon i gjithë organizmi jon, ajo çfarë është kryesore që preket është mikrobioma intestinale. Çdo lloj kimikati bashkë me nitratet, bashkë me nitritet, bashkë me çdo lloj gjëje tjetër e prish ekuilibrin që mikrobioma intestinale ka. Pra ato viroza, viruset që ka brenda, kërkullat që ka brenda, bakteriot që ka brenda që janë në favorin ton, në momentin që kontaminohen apo disbalancohen nga këto sasi kimikate, sigurisht të humbasin ekuilibrin dhe fillojnë të mos jenë më të afta, të shumohen, të provojnë dhe të jenë në mbrojtjen ton. Mm-hmm. Qartë. Tani Granit, po shikosh disa nga videot që postohen në këtë faqe ku bëhen matjet me këtë produkt, shkrimet janë po na helmojnë. Kujdes. Shalqime nitrat, apo ku diun, fjalë do me thënë që realisht krijojnë një alert. Ne përmes kësaj interviste, pa tjetër që bëjmë një ndërgjegjësim. Por duke u postuar video të tilla vazhdimisht, njerëzit mendojnë që çdo gjë që hanë është e dëmshme. Është helmuar, po. Është pikërisht ajo që tha dhe Hyrida që kur i bën dietën, pastaj pyesin mirë ma bëre, po a janë sigurt ato ushqime? Dhe sigurisht kjo është një ndër efektet e këtyre videove, të cilat rrjetet sociale i kanë dhënë mundësi sot çdo kujt të postoj gjithçka, por jo çdo kush. Ndjes, a ka një përgjegjësi individi një dhe pse tregtohen këto produkte nëse realisht janë të dëmshme ose pa funksion fare në këtë sens, pra lodra kineze? Atëherë, ato janë ligjërisht të rregullta për të tregtuar. Kush e blen, kush nuk do e blen, ajo kryesisht gjendet në internet dhe këtu në Shqipëri. Ka 5 vjet që u bë njëta histori për ta reklamuar këtë produkt dhe kush do ta blej. Por mund ta blej vetëm për vete. Nuk jam i sigurt nëse tregon diçka të vërtetë. Gjithë për afërt, absolutisht, por gjithsesi është për përdorim vetjak, jo për të përhapur panik. Tani në këtë rast na lind kalon përgjegjësia tek institucionet publike. Mm-hmm. Në vit komunikimi i fundit, i parë dhe i fundit për këtë pajisje ka qenë Autoriteti Kombëtar të Ushqimit i vitit 2019, në çdo pranverë, fillimverë bëhet njëta gjë për të reklamuar këtë produkt, i cili bën një komunikim që kjo nuk është një pajisje certifikuar etj etj. Dakor. Edhe po ta bëj sot, në fakt nuk ka vlerë. Për AKU-n, sepse AKU-ja dhe institucionet tjera si që është Instituti Sigurisë Ushqimore Veterinarisë dhe pse jo Ministria Bujqësisë, duhet marrin disa mostra, t'i analizojnë për nitratet, nuk po flasim planin që kanë ata për pesticidet e tjera tjera, dhe të bëjnë një komunikim risku në 10 apo 15 mostra, shalqi apo pjepër, kaq rezultojnë me nitratën mbi normat, flasim gjithmonë mbi normat, sepse nitratën në fund-fundit kripësht, vjen edhe nga toka vetë vetë ju. Pastaj mund të jetë nitrat i shtuar nga pleu kimik.
është tjetër gjë. Gjithsesi pajisja nuk të tregon se çfarë nitrati është, laborator të tregojnë. Pa lind detyra institucioneve që të marrin mostra dhe të bëjnë një komunikim riskut të shpejtë. Për sa kohë nuk ka të tillë, njerëzit janë predispozuar që të kenë atë frikën e rrjeteve sociale, të cilat fatkeqësisht her pas here kthehen në të besueshme. Ky produkt do të shitet, pastaj do të ka një ulzim, në fakt ka një ulzim. Përgjithsisht pepri dhe shalqini kanë nitrate të larta, vetvetë ju. Ne kemi ujra që i blejmë të amballazhuar me para që kanë nitrate. Nga vetë burimi. Janë të shtuar. Lecohet e etiketa, patjetër deklarohet. Mbajtjen se sa nitrat ka, dhe është pjesë e planetit, kështu që nuk është i pashmangshëm. Në një ulzim që është i vitit 2024, i Ministrisë Bujqësisë sigurisht për nivelet e tyre e kontaminuesve, shalqini dhe pepri nuk janë të futur për matjen e nitrateve. Janë marulet, spinaqe etj etj. Edhe në një urdhër tjetër vitit 2001 është më i hershëm, nuk e majmë në vit, numri 1, po nuk e majmë në vitin, edhe aty prap nuk është shalqini dhe pepri. Vetvetiu ato kanë nivele të larta. Por pajisja nuk mat vetëm këto, mat edhe perime të tjera për fruta. Patjetër, kam parë që edhe mat edhe mishin, mat edhe mishin. Kështu që ai vetvete duket sikur është një laborator, por në fund të fundit nuk ka asgjë të saktë. Doktoresh, në këndvëshimin tënd, e beson ti këtë që mund të shkoj apo ju ka rezultuar ju që të ketë vërtet produkte me domethënë këtë sasi alarmante të nitratit në realitetin ton, apo është kjo një mënyrë për të shitur këtë mrokullën që ti të merroj njerëzit edhe të bëj që të gjithë ta blejnë? Në fakt ekzistojmë në një botë që çdo gjë bën bakin, që do të thotë edhe formalizimi. Nëse mundesh doktorish ta mbyllësh dritaren, më fal, po sepse era, okay, në rregull. Po. Pra, jetojmë në një botë që çdo gjë është nuk është më çudi. Pra mund të ekzistojnë edhe produkte ushqimore të cilat kanë nivele alarmante, por edhe ekziston fakti i të bërit marketing të një lodre të tillë. Megjithatë, është ajo çfarë Graniti tha, është roli i institucioneve përkatëse për të shuar alarmin dhe për të rritur deri diku vërtetësinë e prodhimeve, se në fund të fundit, patjetër që mund të ketë tregtar të tillë që për rritje të shpejta, për shumë fishim, për prodhim, për eksport etj. Mund të bëjnë manovra apo i quaj të tilla. Por ama ekzistojnë fermer lokal të cilët nuk arrin dot të bëjnë këto gjëra sepse duan me patjetër të shesin prodhimin e tyre. Kështu që pavarësisht çfarë mund të diskutojmë në studio dhe ju falenderoj shumë që hapni tema të tilla. Duhet patjetër ngritur zë nga instancat përkatëse për të qetësuar popullatën, sepse po kthehet në një panik dhe nga se ideja është që edhe mungesa e marrjes së këtyre ushqimeve shkakton dëmin në shëndet, por edhe marrja nëse vërtet janë të pasura me nitrate përsëri shkakton dëmin në shëndet. Kështu që duhet ruajtur një ekuilibër dhe i shëndetit mendor në këto raste, sepse ka humbur besueshmëria në çdo gjë që konsumojmë. Dhe patjetër që duhet rregulluar pak kjo si situatë. Ndërkohë një shqetësim tjetër i fundit në Evropë është ky mielli serb me mykotoksine. Nuk e di Granit, besoj jeni në dieni çfarë po ndodh nëse ne rrezikohemi, e pastaj edhe për doktoresh Hyridën ta pyesim pak se si ndikojnë mykotoksinat në organizëm. Mund të shmangë vetëm një moment pyetjes tuaj për ta vazhduar në lidhje me nitratet. Nëse e krahasojmë, që sigurisht nuk është e krahasueshme me fishat e diabetit. Edhe ato thujse të ngjashme janë që tregojnë nivelin e sheqerit. Gjakut, po. Pra sheqerin gjakut. Por ato janë certifikuar nga institucione shëndetësore. Nuk është vetëm çështja e markimit CE. Ti jep mjeku, ti rekomandon mjeku, i merr në farmaci. Kurse një produkt që ti e blen në internet që nuk ka asnjë lidhje. Patjetër ajo që tha Hyrida, kjo që po them unë, që po them unë, pra që si besoj kësaj lodre, po them kësaj pajisje tani se e banalizova me fjalën lodër, nuk do të thotë që produktet nuk janë në jo konformitet. Mund të ketë patjetër, por janë entet publike, janë laboratorët akredituar, cilët publikojnë rezultate. Pra të japin informacionin e durshëm dhe njerëzit të mos alarmojnë në kod, po them. Aty mund të kryesh analiza. Pra, mendoj që të dy dilni në të njëjtin konkluzion. Pra nëse AKU-ja në këtë rast do të ishte nëse do të kishte prioritet komunikimin pra, e rrezikut. Të shkojnë në tregje, të shkojnë në mënyrë të shpesht jashtë planit që ka, sa ata presin gjithmonë planin jashtë planit. Do të thotë sepse pra shkon sot për pjeshkën, nesër për atë tjetrën dhe ti del me informacion për publikun që thua ne nuk kemi gjetur, apo kemi gjetur vetëm këtë apo atë tjetrën, edhe të merren masat që ajo gjëja të largohet nga tregu, por kjo është pra një punë që duhet bërë në mënyrë të vazhdueshme dhe si thosh edhe si me short, se nuk mund të kontrollosh çdo frut, çdo limon, çdo ja sigurisht, mostrat janë rëndom sipas, por zakonisht AKU vepron sipas një plani. Tani ka filluar pjepri dhe shalqini.
Po prap nuk analizojnë për nitratet, analizojnë për pesticide në tërsi. Mm-hmm. Deri tani ishte lulleshtrydhja, ishte qershia, lulleshtrydhjet fatkesisht janë më shumë pesticide, me ngarkesa. Edhe nga format e çuditshme që kanë. Jo gjithmonë është tregues forma, është gjithmonë analiza rezultati. Patjetër është më e besueshme, gjithmonë, ja, nuk besoj. Unë kësaj si besoj, bilas gjërat më të shëmtuara janë më pak. Gjërat e bukura, të lustruara që shkëlqejnë janë të binorma. Megjithatë këtë e vërtet në laboratori, por gjithmonë rezultojnë me probleme shalqini, speci jeshil, speci kuq etj. Etj. Të kthehemi tek pyetja juaj. Kishte një lajm, unë e kam publikuar dje në fakt, ishte nga Rasfi. Kishte shkruar një gazetë media online shqiptarësh në Zvicër, po për këtë rast ishte një tjetër gjë, domethënë, që miell nga Serbia, miell misri i bardhë dhe i verdhë, ishte me mykotoksina, një lloj mykotoksine që nuk i kujtoj emrin, por që sigurisht gjitha testet që ishin bërë për të në kafsh kishte rezultuar e rrezikshme. Ka rezultuar në Zvicër. Ka qenë kontroll kontrollet të rutinë të tyre në markete dhe është sigurisht është marrë pastaj masa për heqjen nga tregu e tjera. Ky miell pastaj për ta lidhur pak me Shqipërinë, a është këtu apo nuk është këtu? Të smunda të themi gjithë prap janë institucione që duhet të hetojnë, duhet granit, të Rasfi për ta sqaruar për publikun është agjencia, është sistemi i alarmit të shpejt i Komisionit Evropian për produktet ushqimore, siç është RAPEX për jo ushqimore. Pra është një organizatë ose një është pjesë e Komisionit Evropian, strukturë. E besueshme duhet të them edhe për të dëgjuar. Ata thonë që në Zvicër kanë gjetur miellin serb me mykotoksinë, po, dhe kanë numër me gjitha zonat e mundshme. Shumica dërmuese e miellit që konsumojmë ne për bukë gjithashtu vjen nga Serbia, importohet. Vjen grur. Grur. Tu ndryshon pak, por okay. Ky është në fakt është fiks mykotoksin misri, po kjo nuk na lidhet shumë sepse edhe për hap panik. 20-30% e grurit, maksimumi 40 vjen nga Serbia. Okay. Pjesa tjetër vjen nga vendet e lindjes kryesisht, për shkak të proteinave të cilësisë së grurit, Ukraina, Rusia, gjithandaj. Po. Ta pyesim te doktore Shuridin se çfarë ndikimi kanë këto mykotoksinat për të kuptuar pak më shumë, sepse jo të gjithë i kanë dëgjuar fundi. Çfarë ndodh organizmit pra, nëse i konsumojmë? Që nga vetë fjala toksin tregon që është një element i padëshiruar i organizmit ton. Mëlçia, veshka, lëkura janë organet të cilat në 24 orë në 30 ditë normalisht bëjnë këtë detoksifikimin e organizmit ton. Por në momentin kur kjo mëlçia, kjo industria, kjo industria pastruese edhe filtruese e gjithë organizmit mbushet me të radikal të lirë, me toksinat e tjera, pa diskutim që dëmtimi i saj është i madh. Dhe duhet të kuptojmë që në momentin që mëlçia dëmtohet thuajse i organizmi, sepse mëlçia një ndër funksionet ka pastrimin dhe filtrimin, por ka patjetër edhe funksione të tjera. Kështu që nëse kalojmë pastaj në sëmundje të tjera të mëlçisë, qoftë në cirozë jo alkolike, qoftë në steatoza, qoftë në bllokime të funksioneve të saj, patjetër që dëmi më i madh ndodh në të gjithë organizmin, sepse kjo do të thotë që me qarkullimin e gjakut do të kalojmë përsëri këto toksina. Por mos përmendur pastërmore dhe kancerat që jo më pot janë kaq shumë të përhapura dhe a ekziston në Shqipëri kjo apo jo, sikurisht na mbetet të rinj gjithkohës në pendyshje, para parasysh që ekziston në Zvicër, vaj halli që mund bëhet në Shqipëri. Por çfarë fjala toksin tregon që dëmi është super i madh në çdo pjesë të organizmit ton dhe kryesisht organi kyç i saj është mëlçia, por të mos harruar që ekzistojnë dhe neurotoksina, të cilat mund të prekin dhe sistemin nervor. Prandaj, në varësi të species të mykotoksinës, mund të gjykonim edhe më mirë cili do të ishte organi qelës që ai kryesisht prek. Por të themi që gjithmonë dëm është në organizëm. Në qartë. Yrida, meqense po flasim për produktet ushqimore, ndoshta një dietë e vogël, një shembull nga ty, cilat produkte rekomandon tani në stinën e verës? Për fat mirë natyra është kaq e zgjuar sa për çdo sezon ka perimet dhe frutat e veta. Duke qenë në temperatura të larta, pa diskutim ajo çfarë ofrohet ose çfarë le të themi rekomandohet janë konsumi i frutave dhe perimeve me sasi të tepërta të ujit. Pra kastraveci, pungulli, bostani, pjepri, shalqini, pra të gjithë këto fruta perime kanë sasi të larta të ujit dhe mund të na ndihmojnë edhe për rivendosjen e balancës hidrike, por dhe atyre elektrolite. Të mos harrojmë që tani kemi dhe këto virozat gastroenterik, pra këto virozat që prekin kryesisht traktin gastrointestinal me diarre, me të vjella e çmërrakut, që është shumë e rëndësishme që të merret po ashtu sasi e lartë e fibrave nëpërmjet dritrave integral, nëpërmjet frutave siç janë fisht, për shembull, apo siç janë kumbullat e të tjera, por të mos harrohet pa diskutim edhe marrja e probiotikëve.
kefiri është një probiotik shumë i mirë, çaj kombucha është një probiotik shumë i mirë, nga ana tjetër është defreskues shumë i mirë, pra është një ferment që ndihmon edhe mikrobiomin, por nga ana tjetër dhe na freskon. Kumbullat e thata, kumbullat e stinës në formën e lëngut që mund të realizojmë edhe në kushte shtëpie, pa bërë edhe në një kosto të madhe, janë ide të mira për të ruajtur balancën e dorës. Nëse kemi ruajtur balancën e mikrobiomit intestinale, kemi ruajtur balancën e gjithë organizmit ndërsisht. Pa diskutim konsumi i suprave. Zakonisht stina e verës na e heq pak dëshirën për të konsumuar supra dhe ushqime të tilla, por ushqime të lehta. Po, marrja e suprave qoftë ftohta, qoftë glutata, pra në formën e pureve disi pak më të holla se thjesht ajo viskozja, na ndihmon edhe për të rimarr mikroelementët që ne gjatësinë së verës duke mos ngrënë shumë ushqim i eliminojmë. Ose duke qenë shumë shpesh të ekspozuar ndaj konsumit të alkoolit, birrave, akulloreve etj. Me radhë, është mirë që her pas here të kujtohemi se ky sistemi jon ka nevojë edhe të pastrohet, që kështu këto ushqime janë të rekomanduara. Shumë faleminderit. Shumë sugjerime të mira. Hyda Basha është dietologe klinike dhe biologe molekulare me këshilla të vëra. Faleminderit shumë për kohën sot. Do ndalim edhe një moment më gjatë me Granitin sepse po më thoshe që ka dalë mëngjesin e sotëm një alert për këtë produkt që do të shikojmë tani, që është një komerdare për bebe, nëse ashtu. Është Rapexi, pra homologu i Rasfit për produktet jo ushqimore, që ndër morinë e produkteve që sjell, kozmetika, lodrat etj. Vijnë thuajse çdo javë në njoftim, por duke qenë se është edhe sezoni plazhe tani i verës, ata domethënë vendet ndryshme në BE i kushtojnë vëmendje më të madhe. Dhe rasti konkret pra i kësaj është një kamerdare fëmijësh e cila lehtësisht mund gjendet edhe në tregjet tona, patjetër. Edhe ajo e prodhuar në Kinë është, kjo nuk do të thotë asgjë. Por nëse fëmijët dhe rekomandimi është që fëmijët të futen në ujë ata që përdoren atë kamerdare nën kujdesin e prindërve, sepse nuk ofron siguri që nuk mund të shfryhet. Pra ka raste që shfryhet. Ka risk për të shfryrë dhe sigurisht ka element ose çarja ose ajo valvula e ajrit. Ky lloj modeli prandaj të sigurt. Jo, në foto se ka të ndryshme, pra. Fotoja është konkretisht ajo. Patjetër, po ka dhe komerdare të tjera që janë me këtë pozicionim, pra, që fëmijët futen aty dhe pastaj ngjesin dhe përmbyset komerdarja. Ajo ka lidhje me që janë në radio që nuk e shohin këtë foto, ndërkohë është janë komerdare të cilat kanë dy vrimë ku futen këmbët e bebit, pra ku bebi mund të rrihet ulur brenda me këmbë. Dhe njëra, ajo që Granitin a njëfton nga sot është që këto mund të shfryen, e dyta që pëthoshim pak më herët është që kanë pas raste që janë përmbysur dhe baby ngec për shkak se ka kofshët brenda në dy vriman dhe nuk rekomandojnë. Në Amerikë to janë larguar, thonë më mirë ajo klasikja ku bebia mund të dali pavarësisht që ajo prashtu, sepse kjo mund të ketë raste ku baby ngec kokposht në ujë. Dhe nëse prindis ka vëmendjen? Po, edhe është rrezikshme. Është ka shumë pak. Po. Mund të shmangim. Okay. Të bërë kujdes. Shumë faleminderit. Faleminderit edhe ju, ishte kënaqësi. Granit Sokolaj nga qendra Alert me ne sot për të folur për këtë çështje, shpresojmë t'ju kemi ndihmuar.